Rikthehemi në studio, miq të dashur të Mirëmëngjesit Kosovë. Rit tashmë tradicional pothuajse në emisionin festiv të fundvitit është edhe dekorimi i tavolinës. U zbukuruam e u veshëm në kronikën e Alketës dhe jemi në studio tashmë me dizajnerën e interierit Besa Muja. Mirëmëngjesi Besa, miq të ke ardhur. Mirëmëngjesi, mirë se u gjej. Edhe do të dekorojmë bashkë tavolinën për natën më të gjatë, më të bukur të vitit. Ashtu. Gjithçka e përgatitur me finesë dhe me shumë elegancë. Përgjithsi, kjo varet edhe prej shijes çfarë kemi. Gjithkush mundohet natë vetën ta zbukuroj tryezën sa më bukur, që duket sa më bukur, me pastaj edhe me ushqime të ndryshme, ngjyra të dekorit. Çfarë kemi menduar për sot? Si do ta dekorojmë tavolinën? Për natën e sotme, është mirë që do të thotë për këtë natë, e cila është nata më e harreshme e vitit, që edhe dekorin ta bëjmë ashtu të harreshëm. Do të thotë pak vezullim, lule të freskëta dhe për këtë natë kam përzgjedhur një paletë të me ngjyra të qelta dhe me disa dekore ngjyrë ari, qirind. Duket këtë vit ka qenë shumë në trend gjyrari. Po, ka qenë në trend. Po, thuaj se shumica dekoreve që i kemi parë, qofteve, në rrugë, në rrugë, në ambjetët ndryshme, ka qenë gjyrari, ka qenë trend. E cila ka dominuar. Ka qenë në trend dhe është përdorë shumë në për dekore, kështu që edhe këtë natë po i përdorim. Zonja Besa, kujtoj shumë pastër tavolinën e vitit të kaluar, e kemi dekoruar këtu. Kam bizotruar e bardha e zeza, kombinimi mes bardhës dhe të zezës, si dhe ngjyra pink, ose ngjyra rozë, ose ngjyra e pembe, si njihet edhe në zhargonin të përditëshëm. Këtë vit si vjet e kemi ndryshu pak? E kemi ndryshu pak, kemi marë ngjyren e kuqe, edhe gjithashtu kemi përzgjedhur trëndafilat të kuq, të thosë si lule të freskëta, që gjithmonë kishen mirë të jenë në tavolinë, dhe pastaj për posë të bardhës edhe mbulese e tavolinës e kemi përzgjedhur të jetë në gjyrë. Janë me detaje, me emra të personave të cilët do të ullën në tavolinë, që mos të androjnë karrikën as pjatën? Gjithmonë është mirë që se cili ta dinë vendin e vetë, mysafirë gjithmonë do të jenë më shlirë se ku dinë se ku do të ullën. Gjeza, po ndëgjo me vëmendje, po duke të sot kam e dekorua. Sot vesh po para mendoj se qëfar do të bëjmë, jam duke e dëgjuar me vëmendje Besën për të vjedhur, diçka nga ju. Në qëfar nuk duhet t'i mungaj, fakt, një tavëline të vitit të ri? Për natën e vitit të ri, unë e kisha thonë se lullet të fresta gjithmoni shqipëshet. Ushqimis do të duhet i mungaj. Për posë ushqimit, po tash po koncentrojmë të dekore të këtë pjesa, atëherë mirë kishen që gjithmon të kemi diqka të freskët, lullet të freskëta, ato gjithmon e bëjnë që të ndijesh mirë, qirind, gjithashtu qirind duhet të janë. Qirin të zinë, pak të japim kontrast të bardhës dhe njyres. Dhe njyres shumë iri. Kuj kemi i shkrepsen? Ja dhe shkrepsa, po. Mirë. Mos të harojmë edhe pishën që është e freskët, apo jo? Edhe gjithashtu edhe ajo pjesa për para tavolinës është me një gjerdan ose garland të punuar me fije të freskëta. Të pishës. Dhe të freskëta të pishës. Dhe duket bukur gjithmonë edhe aroma e pishës. E jep aromë të këndshme të mirë. Ashtu. Unë veç fillova. Po, shumë bukur. Atër kemi edhe setin e pjatave. Setin e pjatave. Për pjata gjithmonë është mirë që ti zgjedhim ato më të mirë. Me ngjyra, për ushqim nuk prish puna. Bëjmë përjashtim kësa here. Nuk prish punë, qëfar do dekorimi që ta bëjmë, i cili shkon bukur, gjithmon është e pranushme. Kur është e bukur, është e pranushme. është e pranushme, absolutisht, edhe në pajtojmë. Nuk ka lidhje. Edhe në pajtojmë këto. Si po i vendosin, qëfar pjata, mos të stresohemi me atë. Ato qëfar i kemi në shtëpi, nuk është të thënë të dalim e të blem pjata të tjera. Ose cili që ka, ato që ka ndolap. Ushqimi gjithmon duket më i prezentuar bukur në pjatë të bardhë, pra ndaj edhe gjithmon edhe shefat e kuzhinës gjithmon shkojnë me pjatë të bardha. Por për dekore gjithmon mundem. Atë fillojmë të vendosim kadal pjatë? Sigurit në natën e vitit të ri nuk shërbehet sup në shumicën e familjeve. Në shumicën e familjeve nuk shërbehet sup, është mirë që t'i mbajmë. Pra ndaj edhe nuk janë ato pjatat e thella që është mirë që t'i mbajmë dhe të thot pjatat ose gjellrat gjithmon në minimum është bëjmë shumë. Besa, dhe rësot t'i vendosim pjatat nga dalë, t'i tregojmë paka shumë
dizajnin. Kjo është njëra nga pjatat që Besa ka përgjedhur që të vendosë në tavolinë. Por gjithë se si vera, si pije, nuk duhet mungaj, ja, Besaj, tavolinë. A jo, kur vjetë ushqimi, atëre vera për këtë natë, sepse duhet të ajo të vendosim pjatat dinerë, e gotave, e dhe në kapë në gjithë nuk nga mungaj vera. Kur jemi të verat, atëherë kalojmë tavolinë tjetë, shofim që farë kam përgaditur ekipi tjetër kolegët tanë, kërën e kanë Mysafir, që farë prezentimi do të bëjnë. Sigurisht se do të na japin nga një gotë vera. Do të kujdesimi, mos ju lëmanësh. Nëse nuk filloj me pi, atër... Atër, imaginoni si kur keni ftuar disa miqtë tuaj në shtëpi, keni dekuruar tavolinën dhe tashmë e keni atë idejën që t'i gustisni sa më mirë t'jetë mundur ata. Një gotë verë do t'ishte e mrekullueshme. Por si t'ja bëni që ajo gotë verë të shijoj sa më mirë t'jetë mundur? Sa herë do ju sillim disa këshilla. Në fakt, i kemi, si shpeshoni tash edhe në pamjet në ekran, i kemi disa lloje të verrave këtu dhe kemi edhe një ekspert të kësaj fushë që na tregon edhe cilën verë me cilën ushqim ta kombinojmë, apo jo se duhet të fillojmë me një verë më të lehtë, mandej gjatë natës edhe të kalojmë apo jo nga njëra verë në tjetrën. Është zoti Shaban Tafaj, teknolog, koordinator i kompanisë Agro Kosova Suareka Verari, një prej verarive të suksesshme në vendin tonë që ka pasur gjithashtu një vit të suksesshme edhe në kuptimin e prodhimeve, produkteve që i ka, sepse i keni disa lloje të verave, po jo, këto që i shumë janë vetëm një pjesë atyre që i keni ju si. Mëngjesi, mirëse ju gjeta, përshëndetje gjithve. Faleminderit që jeni me ne. Çfarë kemi sot? Ne sot këtu kemi disa lloje të verave, një numër të vogël të tyre. Në prodhimin e verave ne kemi dikun 24 lloje, kemi 3 brende, brendi Suareka, brendi Theranda dhe brendi Premium Shi. Ne sot ke marrë disa nga këto, ku njërën nga këto besoj që të hapëmi këtu dhe do të shirojmë me mëngjes, shohëmi se kemi... Ose për jetë të dukjes, për thejmë, ne hapim edhe këtu, edhe një që është me lje për mëngjes, për shumë. Njërën për mëngjes, ne kishu me preferu të marrëm verën Premium Shi. O mos. Êshtë mirë, mirë të njësë mëngjes. Nuk vendëm. Është një verë ekskluziv, është një verë e që da... Një nga prodhimet e fundit. Një nga prodhimet e fundit. Pa e ditës nuk e plesua dëshira, sepse aja e dhe të bardhën. Në të kuqë. Jo, dhe kjo është shumë mirë. Edhe pse preferoj të bardhën, tip ma dëshirë. Unë e besoj që Suareka Verari është në prodhim në stat të zhvillimi dhe besoj që nuk do t'i den të gjithë klientet pa shijuar... Sigurisht me këtë verë. Po po e thejme që nuk duhet të mungojnë verat, apo jo sot në trueza tona, shumica besoj që do t'i kje në trueza këto vera, ose verat që ata i preferojnë edhe shkojnë shumë mirë me atë dekorin. Flanë se të t'ja drygojnë një gotë me një atash verë, se di që është me ratëmi e kësoj verët. Prit një dhe pak, se si kemi gati. Me cilën verë, tazëm, po e zëmë që jemi në darë, këta e kanë shtruar tavolinën, darkën, ushqimit aty, me cilën verë duhet filloj? I kanë të gjitha llojet e mishit. Si që përshënë, i kanë gjitha. Mirë shumë, në që ose një përshënë që kemi në truezë mishë të barë, të freskët mishë peshko ose mishë pulle ose fruta, është deti, ne këshumë në startu me verë të barë. Me verë në barë. Me përbërën të time, po. Me shi të barë, ose këshumë me vazhdu me Sauvignon Blanc, apo Pinot Blanc, të cilat janë vera të bardha. Si kjo këto për shembull, po? Si ajo që gjendet në... Do më thonë, me ushqim, me gotë e parë, është një të jetë vera e parë. Vera e parë. Andaj, vazhdojmë varët për ushqimin, në qose ne ushqimin e ndryshojmë, marëm ushqim pak më të rëndë, do të thotë biftek apo ramstek, atëherë vazhdojmë me verat e kuqe. Me verat e kuqe. Me verat e kuqe, se atëm vera... Po nëse fillojmë me verën e bardhë, vazhdojmë me tapim vetëm bardhën, apo mund të ndryshojmë ndërkohë? Ja, në që se ne vazhdojmë e pim të bardhën, ne mund të ndryshojmë edhe të kuqen, më vënë edhe të kuqen të apërdojmë. E bëjmë kolorit. Se jo. Kolorit, se do t'jetë me reprezentative, do t'jetë me mirë. Atër, servimi i venës gjithmonë preferuat jetë në një gotë tjeshtë, pa ndo një ngjyrë, pa ndo një vizatem, temi kështu dizajn, përshkak se ajo vena e ko e legonë të neve. Kështu që
Edhim që me pak dy lloj gotave, edhe pse duken si janë. Dy ose më shumë. Një lloj. Ne kemi këtu dy lloj gotash, mirë po mund të përdoren edhe më shumë gota. Kjo në varet të vera, që është se edhe prej gotës, se verat e kuqe zakonisht janë gotat pak më gjana, se diri sa të lirohet aroma e verave, vynë tjetë diametri ose prej metri i rreshtit të gotës duhet tjetë me gjërë, shkak i virimit të aromave që ne t'i konsumojmë me letë dhe t'i dim se me të vërtet që janë verat kategorisë të barë. Po, në këtë bokalin, si që vëtë degustatorin, kur është momenti që duhet ta zhvendosim verën, ta derdhim në këtë bokal? Po, ne qesëm në bokal... Kjo si është është për efekt bukuria, po jo? Dekori, apo ka ndaj efekt tjetër? Ka edhe efekt tjetër, do të ka edhe efekt tjetër, se vera duhet pak të liroj aromat, të jetë pak në ambjent të hapër, pas andej, pas lirimit aromat të përdore të aplikohet, që t'i tregoj të gjitha shijet e veta. Sa përshamë do shpijet dhe që ndrejt të vera, pas e që derdhët aty? Por në qovë se ne e qesëm në drejt për drejt në lënë majerë, mund të qëndroj dikun 10-15 minuta, pas andej të aplikohet, që është me shishme dhe është taman me eftëzive për të dasht me tregu. Dhe kjo nuk nga duhet, apë? Jo, mund të përdorëm edhe kështu. Shumë delikatesë. Hajde që e pje një gotë verë. Hajde, bëjrëm. Tja, kështu si degwister. Okej, ne e bëm gjysme në bunës. Ashtu e dëgjoha me mendje, do thot vera duhet që ndroje hapër, a? Oksigenohet, do këndë gjusht që duhet të oksigenohet paka shumë, marrë edhe... Duhet të aerosët që duhet të gjirimit. Nuk po besoj që është e mirë pa e provuat. Jerome, do thot në form, në Ellen Majerë rrinë në këtë form që vera të jetë në ambjent pak në kapër. Pa gjyre e bugur. Regoj agro, ja vdhen vetë gjyra. Shesh. Shumë bugur më duke. Tashe... Duhet bukë për të shërbet, të jetë ajde? Ose zonjave, zonjushave, s'pare. Asine... Mirë është, se përna dhejët pastaj. Shumë delikatia se gjitha gjithë. Shumë, se kjo për delfinën, delfinë, faktën për një gëzuar. Ajo pjenë të halë? E dirë, po. Të dregojmë ajo atyre. Gjepë për ty? Ja. Shumë shumë e mirë. Atje po jene e ushqimit gjepë shumë e mirë. Ja, të dregojmë e ka ardhër e të ne. Besë që ka akoma për njëve. Ja i kemi edhe të kitatë në panë pojë. Se falë, po, e mbushim e atë. Po, ne falëm, ju pyte dita, kur mund të kalojmë nga vera e barë në verën e kuqi, po, a mund të bëjmë edhe kalim ose kombinimin e nga vera në birë dikush, në alkohol, matron? Me duke nëse fillon me verën, pashtë në qëtë. Nuk ishte me qenë një atë kalim, po thëmë. Nuk ishte me qenë një një pozimi e tjilë të vazë, dhe thot, pej verës në birë, ose me alkohol. Gjetë, për mu s'ka gotë, unë e marrë me të. Dhe të t'i përmerë gotë më të madhë. Po ne gotë më të madhë. Ta përmë një gëzuar. Që të ju s'keni gota. Gëzuar. Agron, a gëzuar? Hajde gëzuar, unë me këtë. Gëzuar. Kjo i bje sigura që ta mjeku më ka sugjeru që ta pi vetë një gotë. Dhe e më një gotë më madhë. Mirë, ta shpërëta nga këvi. Zoti Tafaj, kjo shi është vetëm për femra? Shi, femra, apo bën edhe për meshkuj? Bën edhe për meshkuj. Bën edhe për meshkuj që i pëlqejnë femrat. Kështu që për gjithë bën. Bën që meshkuj ta blenë dhe t'i dhurojmë femrave, edhe më mirë. Mi edhe mos t'arrojnë që gota normalisht duhet bëhet kështu, për shkak se mos japim temperaturë dorës, a? Të rrugë gotës. Kjo është më rëndësishme shumë. Kalojmë tavolinë tjetër të shohim. Kamerës e cila do që të ketë mundësi të ofrojë detaje nga tavolina. Tashmë i kemi sistemuar të gjitha pjatat me peceta dhe me elementet përcjellëse, si që janë luga, piruni dhe thika, pa cilët ne nuk ushqehemi dot. Jo vetëm në natën e vitit 3, por në asnjë ditë tjetër. Mirë, na trego pak rreth kombinimit detajeve të gjitha. Detajeve do të thotë që kjo pjata bazë në cilën nuk vendoset ushqimi, e kemi përzgjedhur të jetë pak me detajet e ngjyrës orit. Dhe pastaj si përsaj... Që ka vle përshqipje luga, piruni dhe thika, edhe këto ka një detaj të ngjyrës ari. Gjithashtu, që të shkojnë me kompletin për cilin e kemë përzgjedhur për këtë natë. Me i fokusu të detaje. Kanë qenë beta, po i ke...
Këto janë punëdore, do të thotë janë të punuara të bëra enkas për këtë natë, do të thotë vetëm kjo pjesa këtu është ngjyrosur që të shkojmë me këtë komplet. Mos u stresoni. Cilin do komplet që ta keni në shtëpi? Që nuk është edhe shumë i vlefshëm, por ju mund ta bëni për këtë natë, do të thotë që duhet të bukur. Me një spray, me çfarë e ke bërë? Me një spray ngjyrari dhe ja tek vim tek një lugë aristokrate. Duket bukur, duket bukur. Do të thotë kjo pjesa nuk është prekur, vetëm pjesa ku e përdorim tek dora. Mirë, ari ngjyra e zezë, kryesisht po dominon, a? Ari dhe ngjyra e zezë, domethënë ngjyrën e zezë e kemi përdorur. Ngjyra e kuqe pak a shumë si detaj, a? Si detaj kështu të sjellim ngjyrë në tavolinë, ndërsa ngjyra e zezë e kemi përdorur më tepër si kontrast. Po jo. Këto janë çokoladat. Këto janë leka ato. Leka. E po, ato çokoladat për gjithë musafirët. Me mollë kuqe. I kemi përzjedhur të janë këtë ngjyrë, ndoshta çokolata nuk është aq e kualitetit të mirë, por që të shkojë kështu me. Le ta paramendojmë furrën e ndezur dhe mishin në furrë, gjelin e detit ose çfarë do që kemi. Le të themi se kemi gjel deti sonte. Po themi se kemi gjel deti. Të mbushur me orez, fragrant, me erza të ndryshme, edhe ndoshta për sa vjen shtohet kjo ideja e gjelit të detit në tavolinë, përderisa familjet evropiane tashmë e kanë rit tradicional prej vitesh. Por në tavolinat shqiptare nuk është se ka qenë për herë i pranishëm gjeli i detit, por kohët e fundit e viteve të fundit është jashtëzakonisht në trend. Ajo që është kryesorja mishi nuk mungon asnjëherë. Duhet për këtë natë, duhet. Dhe në vërtetë, por nëse ata që janë vegan ose vegetarian, qartë, nëse duam të themi pak ritet edhe të shpërthejmë imagjinatën, dalim tek prodhimet e detit. Çfarë mendimi ke për prodhimet e detit? Edhe prodhimet e detit janë të mira. Për mua bile janë shumë të dashura dhe i preferoj shumë. Kështu që mund të kemi ndoshta file peshku, ndonjë file salmoni, me ndonjë salc të mirë dhe perime siç janë shumë. Në një atmosferë të bukur nuk mungojnë asnjëherë qirinjt apo jo? Qirinjt duhet gjithmonë, sepse ata reflektojnë bukur edhe në pjata, edhe tek njerëzit. Dhe krijojnë një atmosferë të mirë, romantike. Krijojnë një atmosferë të ngrohtë, festive. Agroni. Edhe televizorit nuk duhet mungoj, padyshim. RTK. RTK ja duhet gjithmonë të. Jo, më pëlqejnë, po qirat e zinë pëlqejnë. Fakt nuk i kisha menduar, unë më shumë përdori qirin të ngjyrë të verdhë, të butë ose të bardhë, por edhe ngjyra e zezë është një ide jashtëzakonisht e mirë, shumë e mirë. Pak më erën, kështu. Më erën, edhe sidomos. Vazhdojmë. Vazhdojmë. Edhe ne këtëherë dekorimin e tryezës e kemi përshtatur edhe me dekorimin e brevit, me ngjyra. Vazhdojmë shohim me tavolinë, vazhdojmë me verra të tjera, nuk do t'i lëmë të pa i hapur edhe ashtu. Ose çfarë duhet mungoj, e dim që ushqimi nuk duhet mungoj asnjëherë, por telefonat aman duhet mungojnë gjatë darkës. Zdia po vrejnë, nasi kemi telefonat falem tu. Si të mungojnë këtë të fillon. A i kje plot telefona po shumë. Jo, atin si kush e ka njetë le t'i bëj ato fotografit ma herët edhe kur t'fillojmë, bile këtë feste kur bëmi gjithë bashkë, ta kalojmë ashtu si që duhet bashkë edhe t'i ndojmë edhe tu. Mua betet. Njëshin këtë temperaturat. Hajde, 1, 2, 3. Një. Zotri, ishën të temperaturat apo jo? Servimi i verës në temperatura adekuate duhet ndohet. Për shembull, të vena e bardhë, sa di 8-10 gradë. Kurse të vena e kuqe? Zakonisht verat e bardha preferohet të konsumohen, të jenë me të ftofta, të jenë me fresta. Ndërsa sa i përket verave të kuqe, preferohet të përdorim dhe të aplikohen në temperaturën në dhokës. 16 deri në 18 gradë. Thotë, kjo është një çështje për atë arsye vendoset në Elen Majer ose hapet në shishe pak më erë derisa të stabilizohet me temperaturën. Sa duhet të qëndroj në këtë dekadel ose hapur shishe? Ku ne konsumojmë. Do të thotë, duhet të qëndroj 10 deri në 15 minuta derisa vera të stabilizohet, të përshtatet me temperaturën e dhomës, ku ne kalojmë ushqimin dhe pastaj të konsumohet. Cilat preferohen më shumë, verat më të ëmbla, ato më të fata, apo vështirë nga shija? Ajo varet prej venit ku konsumohet edhe ata që e përdojnë së shumë të venin, disa e parashojnë që të përdojnë verat më të ëmbla, disa aplikojnë që përdojnë verat të fata,
do thotë cilësisë pak nitrohë më të lartë, mirë po varet krejt prej klientëve apo konsumatorëve. Po, po, sa se kemi mysafir. Kemi kuishikën. Kemi mysafir të mi. Hajde kuishikën. Nëse hapim shishën e verës, dhe nuk e konsumojmë të gjithën, për shembull brenda asaj nate, mund ta ruajmë çfarë ambienti, për shembull zeza e bardha. Po, fjalë fonza nëse është shisha 5 është hapur. Është mirë. Besoj? Jo, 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 mos ta më belo. Fonza dëshiron të thotë se vena pihet me gota, jo me shishe. Jo, po duhet të thotë se si. Mirë, do të përgjigj në fazën në pyetjen të cilën na i prashtroi. Do thotë shishja e cila hapet është mirë të harxhohet. Mirë po, nuk në raste kur jo. Po, në raste kur jo, do thotë ajo mund të ruhet, të vendoset tapa, mirë po për një kohë të kufizuar. Për shkak të nesër, po të nesër në 2-3 ditë mund të aplikohet, po jo më shumë. Kështu që po jemi në fesave edhe të fëmijë. Faleminderit. Faleminderit. Ai morë për zgjidhje. Po, trebuhet vendi të kuqe. Unë e vrej që dallimi edhe në cilësi po besoj vret, edhe në ambalazhim edhe gjithçka tjetër, po. Nuk e di. Kush dallimi? Në cilësi. Po, dallimin cilësi ne mund të parashohim se këtu kemi disa nga ato, disa nga ato që ne prodhojmë. Mirë po, varet nga varieteti i rrushit. Kemi disa lloje të varieteteve të rrushit. Ne kur themi se në qofë se përdojmë një verë që dojmë të ketë të gjitha cilësit, të gjitha parametrat, duhet të jetë 85% nga ai varieteti i rrushit. Për shembull, varieteti Pinonero ose Game. Do tjetë 85% nga po aj varietet. Ndërsa 15% mund të bëhet një kombinim nga varieteti prafërsisht i një. Jo, prafërsisht i një. Qo se dojmë ne ta kemë një verë cilësore apo kulminante ekskluzive që mos ju parametrat të lehë. Mirë, a përdoren edhe fruta male? Nga njëherë kam dëgjuar që kanë aromë, për shembull është verë e thatë me aromë, frutash, malesh. Qëfar do thotë kjo? Ne vim për një regioni të Suarekës, që është region historik rreth prodhimtaris së vreshtave dhe të verës, do të thotë qysh nga vitin 1953 është kjo prodhimtari e verës, që ka një region me të vërtet ekskluziv të rrushit, se janë disa lloje të parametrave që ndikojnë aty është një klimë mediterane, një lartësim bidetare, është përcaktimi i sipërfaqe që janë përveç lartësis, do thotë është edhe përmbamja e tokës, është aerosja e rushit, gjitha ato që na sjellin një përcaktim të përgjithshëm të një recepture të kompletume që ne na japin vera në bazë të cilësisë dhe cilësis dhe aromave në bazë të rushit, duke mos përdor aromat të tjera të ndryshme të fundit. Shka nevojë, dhe kemi nevojë. Kemi aromat e rushit në bazë të horizontër dhe lërsive të sot i kemi të përsaktume. Zoti, Tafaj, është një pyetje tjetër, sepse është më rëndësi dhe dim ma shumë para shumë. A, ti dim me rakë që atë verë. Pa, pa. Edhe shi, të vanë shi, shi for me. Shi for me. Në të fundë të dim kombinimi i verës me ndonjë lëngjë tjetër, se bën shpesh. Me qëfar mund të kombinojmë? Se ju gjithë mund të pinë do shtatë pastër. Po, ne zakonisht nuk i kemi apliku dhe në tani, do të se kemi apliku dhe në tani, se kemi disë saldoj të varieteteve të rushit. Jo, kuptimin në shpi, njerës që mund t'i kombinojnë me dëngjë ose... Nuk është e mirë, nuk është e mirë, nuk është e mirë. Ata të cilët e prodhojnë dhe e din se qka është vera, nga vjen, si prodhojnë, do të thotë nga kokra rushit deri në gotë që ne tani e konsumojmë, nuk e bojnë një përzimit të tjilë. Nuk e bëjnë një përzimit të tjilë. Në përmende vjelin e rushit, se gjithë shka njës nga kualiteti dhe ruajtja e ti. Kam rastisur që të kemë disa materiale, për kemë disa materiale nga mediat botërore, ku e kam pa që në Italinë edhe në Spanjë, preferohet që rushit të vjelet gjatë natës. Për shkak të ruajtjes e temperaturës dhe ruajtjes e cilësi sa më të mirë, në mënyrë që vena tjetë sa më kvalitative. Zakonisht. Po, njëtë duhet ndryqim, duhet gjithë shkak, që nuk e di në qëfar kushte dhe punë njëtë. Zakonisht, atë pytje që ju puna i parashtrojnë neve, zakonisht dhe të vjelja rushit të barë. Të thotë se varietetet e rushit të barë kërkohet të vilen në temperatura më të fresta. Ne kemi një teknologji italiane,
e cila është inox deri më tani Kosova nuk e ka pasur dhe nuk e kanë deri më tani shumë kompani. Ne kemi, mos them, jemi vetëm kompaninë Kosovë sot e kem transportin me kulisa inox hangar. Kur themi hangar janë të ndarë me formë të përsegve ose hangarëve që mos të kryet procesi I fermentimit gjatë transportit. Kjo ka një rol shumë të veçantë lidhet me atë që ti ju e thoni se kjo duhet të vilet gjatë shumë kualiteti. Ne zakonisht varietet të bardha I vjedhemi në paraditën, në mëngjesin e paraditës dhe në ora 11 bëjmë vjedhjen e varietetëve të bardha që t'i sjellim sa më të freskëta në kantinë. Edhe të përpunojmë shpejt. Por jo gjatë natës. A vazhdojmë tavolinën në pak se. Jo, mëshirë. Shumë tavolina, pak, shumë tavolina. Mësimi ka shumë rëndësi, ma shumë rëndësi apo jo Flans? Ma shumë të themi. Pikrisht. Jo, e kemi më tepër syrin e uritur se sa në fakt mund të hamë. Po me pauza, ko pas kohë, sigurisht, sepse është natë e gjatë. Kemi verat të mira, një muzikë të mirë, një programi mirë në RTK, një tavolinë e dekoruar bukurësi dhe ushqimi për cilin sot është përkujdesur gazetarja jonë Shqipe Ajeti. Pas tak do kirin e Shqipe. Po, në një restorant në krye qytet, sa po ajo tjetë gati, ne do të kalojmë linjen edhe të ajo për të parë se... Përveç të rezës, qëfar tjetër mund të bëjmë që ta dekorojmë ambientin këndodhemi? Kuptohet se për natën e vitit tri gjithmonë e kemi një bref, pasoj një bref I cili është në spon. Se duket dekorimi që kemi bërë për këtë vit? Duket shumë bukur, nuk janë përzi shumë gjyrnat, janë bajtë në minimum, që gjithmonë është mirë që ti kontrolojmë gjyrnat. Dhe të të përsa I përket dekorit ansor, dhe të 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 bëjmë ndoshta pas tavolinës. Mirë, diçka me kushte, kështu në kushte shtëpijake, që mos shpenzojmë. Unë gjithë mund për kushte shtëpijake, dhe të shohem qka kemi prej dekoreve, të marim ti ridekorojmë ato, të shtojmë ose të heqim diçka. Kreç ka duhet pak elegancë dhe mënyrën se si ne I vendosim. Po, ta bëjmë ndryshe nga viti I kaluar, të shtojmë si stash ose të heqim diçka, dhe gjithë mund do të arim të kryojmë diçka të bukur. Një ambient të bukur. Për sot, qëfar ke vendosi, ke vendos me dekoru, apo me këto që I ke sirë këtu në studio? Kuptoj se në të shfrytëzoj këtë set dhe këtë dizajn për natën e sonë. Sa është mësmiri, ose sa njerës mësmiri është I kemi të ftuar? Edhe Mysafiri është mirë në rëndësishme 6 dherin 8. Po të kemi më te I për atërë do të bëtë shumë Do të kemi shumë punë edhe një koqiri atërë nuk dhe të ke... Edhe rëmuj nuk desha me përdora të fjallëmit, po edhe do të bëtë... Për një koqiri do të jetë shumë stresuse, jo. Nuk e pa barë vetëm një koqiri, po thua e se gjitha të atës në t'i fëtonë, sjelin diqka, ndimojnë diqka... Sjelin diqka, po prapë se prapë organizimin... Barra kresore bje mjetë. A tek një koqiret, kështu që mate për mirë është që... Vërte, une e kam fjallin për një darkë e cila është rrëth tavolines. Nëse është në një party ku shërbejnë gjithë vetë, atëre ajo numri mund të jetë aqësa edhe kemi miqë dhe familjarë. Mirë po për Mysafir, shtu është mirë që mos shkojnë me më te përse këtë si për shembol. Kërësisht familje tona tashme janë izoluar në një numër të vogël të antarve, pra përsisht aqë 6 dhere në 8, shtu që jemi në regullë edhe me numërin e antarve. E kemi Shqipën. A po, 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 po. E kemi një më tepër. Po e nuk zënë vend në tavolin, kështu që e ka hapsirën e vetë ku të qëndroj gjatë mbrëmjes. Në mos jo në gjumë. Në tjetër e kemi në pushim t'indis dhe të sot e kemi s'jelë për shkak se kemi një... Po, ashtu dhe gjumë, special. Faleminderit. Do t'kaloj linjen tashmë të Shqipja, por një kosisht edhe të tavolina e verave, sepse ushqimi I mirë shjot dhe me verë të mirë. Dhe edhe për të kërkuat, edhe për ushqimin, edhe për dekorimin e tavolinës, edhe për verat që duhet përdorën, edhe për pijet e tjera eventualisht, po sigurisht dikush preferon që ta kaloj natën e vitit të ri edhe dikun tjetër, në një lokal për shumë, po jo, edhe është shumë normali këtu. Po, a I falenderojmë Mysafir këtu? Po, ne ju falenderojmë shumë që ishë sot prezent për në avën të shpjegime lidhur me dekorimin e tavolinës, se po ashtu edhe me verëgat, përzjedhe me verëgat. Shumë mbjetë, suksese në pushë. Falenderojmë edhe misionë të juj.